Kur të vini informacionet nga korpuset të rëndësishëm dhe nuk të lejojnë, nuk të japin emra, s'ke si t'i dhonë emra. Informacionin e kam nga korpuset të rëndësishme. Tani, pyetja ime është kjo, spaku pse është ndërtuar? E dyta, spakun kush e ka ndërtuar? Të them unë, është lufta kundër korrupsionit dhe krimit organizuar, e ka ngritur me forcë politika amerikane, me gjithë ambasadoren që ishte këtu, dakor? Që ishte edhe atje tani, dhe tani doli për sëri, dhe më dhe në është në skena akoma, për ata që me ndojnë qiku. Nuk kanë si, për flasim për tonë dhe një. Pa. Dhe, pastaj në përfundimisht, del dhe kjo tjetra, që në më ndëpreve fjallën ti, se unës jam plak gramafoni. Pra, pra. Dhe është kjo tjetra tani, që del së fundi, që këta, thuaj, konflikti rus, po fillon të ketë, dhe më thënë, konflikti midis shqiptarëve, dhe më thënë, çështja shqiptare dhe Rusisë, po del në skenë ditë për ditë me nga në një rast. Një nga këta raste kje Beleri, dhe do të keni parasysh një gjë, bashkë kemi biseduar, po kanë kaluar kohë. Pa. I marën e kanë state of mind, e ka state of mind politika greke. Pa dini, asë nuk qanë kokën fare, o për dropolitët. Fare. Fare. E ka të i marë, po i marë kushës. I marë qëndër në brisë. E dini e gjëve. Një kryeministër shqiptar, pëse ti përmëndi i memri, ne ka thënë bukur, pa mërësi shumërën kundështar me të, e ka thënë bukur, duhet kemi parasysh një gjë në funksion të greqista, se në basi na morën një pjesë shumë të rëndësishme, dakor, sulin dhe suljotët, duhet të ruajm labrin. Kush e ka thënë këtë? Se zbesoj ka thënë Ana. Ja, nuk e ka thënë Ana, është e vjetër. Nuk ka rëndësi tani. Mirë, s'ka rëndësi, emrat janë parancisë. Është e vërtet, kjo gjeni në fjalime. Po, dhe pavarësi se kush ka qënë, qëfar ka bërë, këtë e ka thënë bukur, dhe kjo vjen nga rëgjinde komptare. Si tez vjen nga rëgjinde komptare. Pse? Jo pse pjesa tjetër nuk është normale, po kjo do ndeshet me greke që thonë vore e pirë. Që do thotë vore e pirë, ha i marën duan në Gjirokastrën, Sarandën, në kupton? Pra ndaj ka thënë dhe ka i kryeministër këta, se kje dhe Suli, që ndre madhe e ona, nuk e ke të gjuar Bajroni që tha burat e Sulit. Ku ka më trim se Suljotin zeshkan me fustan të barë të zit të lagan, i elbishën shqiponjës dhe fushës bret, me vrumë ndër fushë si rëkeja ndër tëtë. Me fustan e allë e gjënë. Rështë si atë përmetin. Edhe shqiptari qërë dhe i qërën edhe i. Por e ti nga po e të të mëndbejt të anglisë. E pra, të qëndrojmë këtu atëre, që këto janë shumë të rëndësishme. Atje del, muna të qëndër, del një beleri. Që thot janë gre, që i thot i Mariot dhe jeni gre. Po ata edhe mund të kishën hendë në detë dhe të mos mbanin për gjekë si fare për të, po më mirë që arestuan. Edhe arestuan për një qështje që vajti të vit të manipulon të zgjedhjet me blerje që i marën të merë të si bashki Athina. Dakor t'jemi. E mori me 20 vota, por ama me votat blera dhe kujtë të që shbër tjetër atje. Sepse faj është i ish kryeministrit shqiptar, Sali Berishës, që e ka konsideruar i marën zonë minoritare. Turp. Është turp historike, e të antini. Ku qanë kokën ata, ku qanë kokën lebrit për minoritare? Ashtë qanë kokën fare. Pra, të një problemi që ndronë që në këto momente ka ardhë koha që ajo duhet të reguluar. Dhe në rama, po në banë këndrim shumë të mirë.
kam duar më ato tjera që kam pasur konflikt me të. Në çdo moment del ajo del gjithmonë në pas si përfaqja politike, e cila është në Z. Si përfaqja politike në politikën aktuale që është në Z dhe po goditet, është çështja e marrës sepse është arrestuar një njeri pa shkollë, ignorant, po ka më tur për politikën greke që vjen këtu edhe mbron një ignorant, që është kapur në flagrancë, që ka një pushtet gjyqësor pavarur në Shqipëri që bile e ka spaku. Ja, këta janë, pse? Ja, u thash arsye. Atje e kanë mendjen. Pse e kanë mendjen? Pra atë që ka thënë ai kryeministri shqiptar, që pasi morën Sulin të marrin edhe Labrin. Pa. Po, është vërtet. I ruajnë bishtin. Vazhdo. I ruajnë bishtin. Ndërkohë është përkeqësuar një marrëdhënie që dukej e mirë me Greqinë. Marrëdhënia Rama Mitsotakis ishte një marrëdhënie e mirë dhe dukesh tani jemi kaluar në anën tjetër. Ata kërcënojnë me pengesë për portën ku ne duam ty me Evropën. Do me thënë ata do dalin kundra Amerikës? Athina do dalin kundra Amerikës? Këta di gjona. Po që kuj kanë fuqia ta? Vjen, pyetja jote ishte kjo, që ishin afër. Po nuk ka fajrama. Pushteti gjyqësor ka kapur një person i cili ka bler votat dhe ka folur kundër Shqipërisë. Që duhet bërama? Po si kur të fillojnë arvanitasit për Shqipërinë atje, që si kanë lënë të flasin Shqipe, ditje be? Ja, është shpis. Nuk i kanë lënë të flasin Shqipe atje, ditje be? Ava janë Shqiptarë më dhe janë, kanë bërë revolucionin grek, me kolokotrone, me bubulina, e gjithë, për në të përmëndin emra. Tani, se si do vi historia, se si do kaloj historia, ne nuk mund të eshtim falë. Por problemi që ndronë që kështë shteti hyni pavarur, dhe në këtë zonë janë dy shtete shqiptarë, në nga dishtullin i lirikë sot janë dy shtete shqiptarë, dhe njëri është shtiruar me luftë botërore dhe me ndëryrin e drejt për drejt të shtetet bashkuarët Amerikës dhe të UÇK-së. UÇK-ja e nisi luftën, bravo e qoftë, lufta u acarua dhe ndëryrin fuqit e mba që ta zgjidhin dhe zgjodhën dhe thanë këta është shqiptarë. Pikë. Tani gjithë kjo i ka trambur të tërë, i ka mërzitur këta, sepse nuk është vetëm Serbia që kishtë teritor shqiptar, pa me ndojë njërë sa ku shka, të tërë kanë këta. Po e dini ju që krimi kundër qarmërisë ishte një lojë si aji që është bërë kundër Kosovës? Ku e din atë ardhë që kanë ardhë atje, që janë të ardhë, se atje këshu etnik janë vetëm arvanitasit. Ta dini. E gja dhe nuk është në duhet e shtetit tyre. Problemi që ndronë që këto janë vërtetë dhe kjo e kanë gritu tensionin. A dhe vajtë në i marë. Qëtë këpustin këtë nye. Dhe Rama ka lutur shumë mirë breve qoftë. Të tërë ata që janë me Belerin, kuptohet që o janë nivelli dobet, o janë pasionant të sëmur, o janë me Beogradin edhe me Moskën, e me Athinës, s'ka rrugë tjetë. Po, mund t'jene edhe me... Kundër Shqipërisë. Kundër Shqipërisë. Po, kundër interesit kombëtar. Më kuptove. Do më thonë, është është interesit kombëtar kjo, jo politike. E keni parë veprimtarinë e Belerit? Po, po, e kam të qartë. Por... U shte gjënë kurajon këta që mbrojnë një anti-Shqipër? Mbrojnë një precedent. Mbrojnë një precedent. A i s'du lejuar të kandidatë. O janë budalej, dikën me mëndi. O janë budalej. O janë të kanë hikur, kanë rrëdhër. O pas ta janë me kundërshtarët tanë dhe mund të kenë 20-30 vjetë janë me ta. Po dhe jonë, kohë do t'i tregoj. Por nuk flet njëri kundër interesit kombëtarë. Edhe t'jeshtë në politikë. Është pa mundësi absolute. Por, qëfar ka këtu s'ka pushtet gjyqësor? I kam përthire Ramës, unë e ke lexuar. Po, jam ju ndjek ka shumë. I kam përthimi e thirje Ramës që të gjithë këta, që të gjithë stacionet televiziv që marrin anti-shqiptarë,
dhe i vën atje që flasin, duhet ju heqë licencën. Ti dekretoj jashtë, mos lejoj transmetimin e tyre. Ai ishte kryeministri i Shqipërisë. Ne nuk jemi në diktaturë, që të ndalojmë këtë. Është diktaturë. Pa ikë fol njëherë kundër interesit kombëtar në një vend perëndimor? Si çka kjo? Çfarë ide e kundër? Se demokracia është kundër meje? Ska me të uajt këtu zonjë, ka me stacione televizive. Pik. Kryeministri duhet ti dekretoj që mos funksionojnë. As nuk e diskutoj fare. Pse? Kjo është mas në gjithë botën, si le kam unë të më flasin, të gënjejnë për historinë e Shqipërisë, a jenë e pas jenë e vete. Si mund të leu një stacion shqiptar që thotë shqiptarët nuk dijen nga kanë ardhur. Qa jeti, ku jeti? Ma tha njëri mua, jo të me ka bëri, thash. E ma mund? E mora për reska shënësore e ashtë atë. Regu pra, ku jeti, ku shi lepte? Për median, ku shta lejon këtë flasik shumë? Kryeministri duhet të vazhdoj të ketë në përparësi këtë, unë do ngurë këmë dhe në fund, do bëjë dhe kjo.